Të nderuar shikues, në këtë hapësirë informative do të diskutojmë për ligjin e minoriteteve dhe plotësimin e tij me akte nënligjore. Është bashkuar me në studio zëvendës ministre e jashtme Artemis Dralo, të cilën e përshëndes dhe falenderoj për prezencën. Faleminderit juve. Sikur se e thash, ka afro 5 muaj që ka kaluar ligji për mbrojtjen e pakicave kombëtare në Republikën e Shqipërisë. A është gati zbatimi i tij, në cilën fazë ndodhen institucionet dhe çfarë po ndodh me aktet nënligjore? Ligji ka kaluar në parlament në muajin tetor të vitit 2017 dhe dispozita ligjore është brenda fatit 6 mujor për të kaluar në procesin e përmirësimit të kuadrit ligjor, pra me procesin e akteve nënligjore, në të cilën janë përfshirë të gjitha institucionet qeveritare, por gjithashtu edhe nga shoqëria civile dhe institucionet të pavarura në një proces të një grupi interinstitucional të punës që prej muajit janar me urdhër të kryeministrit dhe jemi në fazën finale të përfundimit të akteve nënligjore. E qartë, ndërkohë ku do të konsistojnë aktet nënligjore, çfarë do të lehtësojnë ato për pakicat dhe çfarë do të thotë për legjislacionin shqiptar plotësimi me këto akte? Atëherë, siç e përmenda, pasi hyri në ligj, në fuqi ky ligj, institucionet shqiptare, duke përfshirë dhe institucionet e pavarura, një prej tyre është edhe Komiteti i Minoriteteve, i cili është krejtësisht i pavarur, kanë qenë në përpilim dhe në draftim të 12 projekt vendimeve për këto akte nënligjore, për përmirësimin e kuadrit ligjor. Nëse më lejoni që t'i përmend grupet e interesit dhe aktet për të cilat bëhet fjalë, fillimisht numri i minoriteteve ka arritur në 9, pra nga 5 të cilat ishin të njohura historikisht, tashmë Shqipëria njeh 9 grupe pakicash kombëtare. Rishtazi ka hyrë grupi, është njohur grupi bullgar, pra pakica kombëtare bullgare. Grupi serbo-malezis. Dralo, të kërkoj ndjes, duhet të shkëputemi 5 minuta për të ndjekur një deklarat për mediat nga zoti Basha, i cili ndodhet në Berlin, në një fazë decizive për Shqipërinë, sikur se është edhe kjo periudhë ku presim përgjigje për hapjen ose jo të negociatave. Dhe do të vazhdoj të mbajt informuar përmes faqes time të Facebookut dhe natyrisht edhe përmes njoftimeve të zyrës së shtypit në Partinë Demokratike. Ka qenë një komunikim i shkurtër i zotit Basha nga Gjermania. Ne do t'i rikthehemi bisedës në studio me zotin Dralo, po flisnim për mënyrën e zbatimit dhe impaktin që do të sjellë ligji për minoritet. Ju kërkoj ndjes dhe ju ftoj të vijojmë bisedën. Pra, ashtu siç e përmendëm edhe më sipër, ne jemi në një fazë, në një proces të akteve nënligjore dhe jemi duke pritur komentet nga Këshilli Evropian, si le ta quajmë institucioni me ekspertët më të mirë ndërkombëtar mbi të drejtat e njerëzit. Gjithashtu në këtë proces janë përfshirë përveç institucioneve shqiptare, janë përfshirë dhe shumë organizata ndërkombëtare dhe komentet e tyre në bazë të kuadrit të Konventës Evropiane për të drejtat e njerëzit janë marrë gjithmonë parasysh gjatë gjithë periudhës së përpilimit të ligjit, për një periudhë më thuajse më shumë se 2 vjeçare. Dhe në bashkëpunim me ta, sigurisht edhe me profesorin Hoffman, i cili është një nga ekspertët më të spikatur në këtë fushë, në fushën e drejtave të njerëzit, ne kemi qenë në një bashkëpunim transparent dhe gjithëpërfshirës deri në fazën finale të cilën ne e parashikojmë brenda muajit maj, aq sa na lejon dhe dispozita ligjore në afatin kohor. Ndërkohë, sa e përfshirë ka qenë opozita, pasi ka patur vazhdimisht kritika prej tyre, dhe veçanërisht edhe për këtë ligj? Opozita. Si është vepruar, ka patur ftesë ndaj tyre, ka patur refuzim? Në rastin konkret, ne kemi qenë të hapur me tryezat e rrumbullakta, me debate punën, në të cilën kanë qenë përfaqësues nga gjitha shoqatat e shoqërisë civile të këtyre pakicave, ku përfshirja politike nuk ka qenë një kriter. Ne kemi qenë të hapur për të ftuar jo vetëm kryetarët e këtyre shoqatave që shkojnë në numrin 40, kemi patur takime të vazhdueshme me gjithë antarët e shoqatave të çdo pakice kombëtare dhe jo vetëm, kemi qenë në teren. Përveç tryezave të rrumbullakta në ambientet e ministrisë, ne kemi krijuar edhe mundësinë për dëgjesa publike. Aktualisht janë kryer 2 dëgjesa publike të mëdha. I pari ka qenë në Tiranë për minoritetin me të ftuar kryesisht problematikat e pretendimet e pakicës kombëtare egjiptiane dhe rome. Por sigurisht ka qenë një dëgjes e hapur për gjithë pjesëmarrësit, jo vetëm nga grupi interinstitucional, por nga gjitha shoqatat. Dhe jo më vonë se ditën e shtunë, ne kemi qenë në Shkodër, ku kemi realizuar aty një dëgjes publike të dytën në vijim, me pakicën serbe dhe malezeze, për të dëgjuar problematikat e tyre dhe për t'ju sqaruar ato elemente ligjit të cilat ndoshta janë më juridike dhe kërkonin një sqarim më të hapur në publik. Ndërkohë,
përmirësimi i kuadrit ligjor mbi pakicat përbën një prioritet qeverisë shqiptare apo është një detyrim që vjen si rrjedhoj e qëllimit tonë për t'u integruar në familjen evropiane? Pasi edhe nga Brukseli ka patur presion të vazhdueshëm për këtë çështje. Për qenë të sinqert, vendi ynë ka qenë një angazhim të përhershëm për përmirësimin e standardeve dhe ky ligj, i cili është një pjesë për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, sigurisht që është një nga prioritetet për integrimin e shoqërisë tonë dhe për anëtarësimin tonë në BE, është një angazhim dhe një vullnet i hapur qeverisë shqiptare, por pa diskutim që është në përputhje me të gjitha angazhimet ndërkombëtare, përfshirë këtu edhe kuadrin e angazhimit tonë në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, është një hap pozitiv ky ligj për qëllimet tona? Integrimit familjen evropiane? Pa diskutim që po. Më lejoni të theksoj se jo shumë shtete kanë këtë ligj dhe për ne është një arritje e madhe për numrin dhe për shifrën që popullsia shqiptare ka, për një ligj të tillë për 9 minoritete, është një hap pozitiv, jo vetëm për të deklaruar mos diskriminimin e të drejtave të njerëzit përfshirë në kuadrin e minoriteteve që ka popullsia shqiptare, por gjithashtu ne jemi në përputhje dhe në transparencë të plotë me Konventin Kuadër të Këshillit të Evropës. E qartë, ka patur kritika në fakt për atë që quhet numri i lartë i minoriteteve. A ka vend kjo kritikë? Cila është metodologjia mbi cilën janë përcaktuar minoritetet? Atëherë, për sa kohë hapi i parë për të deklaruar ose jo çdo qytetar identitetin dhe origjinën e vetë si antari një pakicë kombëtare është formulari vetë deklarimit, gjë që është e drejtë dhe e hapur për gjithë qytetarët e shqiptarë dhe kjo na ka sjellë në numrin 9. Pra, nuk besoj se është një shifër e lartë në bazë të përqindjeve që ka çdo pakicë. Pra, vërtet mund të jenë 9 minoritete, por përqindjet që ato reflektojnë duke përjashtuar minoritetin grek që ka një përqindje të lartë në shifër, minoritetet e tjera nuk kanë një shifër të lartë. Jo vetëm për fajt të sensusit i cili ka shërbyer thjesht si një proces për të evidentuar dhe për të dhënë të drejtën këtyre minoriteteve të identifikohen, por ka edhe dokumentat të tjera në vazhdimsi në proces për të dhënë të drejtën si subjektive dhe si objektive çdo qytetari për të vetë identifikuar si antari një pakice kombëtare. Ju thatë që ka patur të drejtë subjektive, pra të vetë deklarohet. A ka patur, si thua, verifikime nga ana e shtetit në mënyrë objektive në rast se ekziston, pasi ka patur debate për shembull për komunitetin bullgar, për ritmë pasaporte, shumë persona mund vetë deklarohen bullgar në momentin që mos jenë. Ka patur hetime për këto raste? Atëherë, kërkesat nga shoqata të ndryshme nuk janë të sotme, janë të hershme. Dhe konkretisht për pakicën e minoritetit bullgar, ato janë kërkesat shumë të hershme, por janë marrë parasysh me ndryshimin e fundit që është bërë në ligj dhe ata janë futur në ligj sepse ligji parashikon jo vetëm formularin e deklarimit, jo vetëm shifrat e censusit, gjithashtu dokumentacione zyrtare që mund të disponojë çdo qytetar, gjithashtu deklarime dhe njoftime dhe dokumentacione që i kanë depozituar nga shoqatat në të cilat ata nga të cilat pretendojnë se ata përkasin dhe vinë, dhe përmirësimi i kuadrit me procesin e akteve na ka sjellë në një dokument ekstra dhe në një risi të këtij procesi. Pra, përveç formularit të deklarimit që është kërkuar të gjitha shoqatave të bien një formular shembull, ashtu si ata mendojnë se elementet bazë për të identifikuar në origjinën dhe në traditën, historinë, gjuhën, kulturën që ata kanë, të depozitohet pranë gjendjes civile, e cila të kalojë me anë të Ministrisë së Brendshme në çdo prefekturë, duke shtuar të gjitha dokumentacionet ligjore që ata disponojnë, qoftë trungu familjar, qoftë elementet të kulturës, të traditës e kështu me radhë. Ata njihen, dëshmohen madje pajisen dhe me një dokumentacion përkatës që i përkasin asaj pakice për të cilën ata pretendojnë. Ndërkohë, çfarë nuk kupton ligji i minoriteteve për vetë minoritetet? Çfarë do të kenë mundësi ata, cilat do të jenë të drejtat që njihen zyrtarisht përmes diçka të tillë? Fillimisht, një ndër projekt vendimet për të cilat jemi duke punuar dhe jemi në fazën finale në procesin e akteve nënligjore, është njohja e gjuhës së çdo pakicë, që do të thotë ata kanë të drejtën ta përdorin gjuhën e tyre jo vetëm në arsimim, por gjithashtu edhe në organet e autoriteteve lokale. Është deklaruar një shifër me 20% të banorëve të lokalizuar historikisht në rajonet e caktuara të terrenit shqiptar, por bazuar dhe në një kërkesë të mjaftueshme të këtyre qytetarëve. Atëherë ligji do të sjellë një risi qoftë në
Ku do të kenë mundësi ta përdorin? Po, ata do ta përdorin në bazë të kuadrit ligjor të Ministrisë së Arsimit, gjuha e minoritetit përkatës do përdoret si gjuhë e dytë ose si lëndë me zgjedhje. Këtë pra do ta përcaktojë Ministria e Arsimit në kurrikulat përkatëse që do ketë. Gjithashtu dhe në pjesën e historisë dhe të traditave që mund të hyjë si lëndë më vete ose si informacion shtesë për të nëntë minoritetet që ka Shqipëria. Nga ana tjetër, dhe dokumentacionet e gjithë autoriteteve vendore në bazë të ligjit për vetëvendosjen veçeverisjen lokale, atëherë në bashkëpunim me Ministrinë e Brendshme, jo vetëm në infrastrukturë, pra për sa i përket tabelave rrugore, njoftimeve zyrtare, kështu me radhë, nuk kam pse të jenë vetëm në gjuhën shqipe, por do jenë të shoqëruar edhe në gjuhën përkatëse të çdo minoriteti, por kjo gjithmonë është e bazuar në kërkesat e mjaftueshme të njësive vendore dhe në përqindjen e saktë që mund të ketë popullsia e atij vendi. Ndërkohë, pas miratimit të këtij ligji, i cili ka kaluar dhe pajisjen me akte nënligjore, do të ketë një tjetër proces për të grumbulluar të dhënat e popullsisë? Do të ketë një tjetër census ose një database për këto? Censusi është zyrtarisht në periudhën kohore kur ai e ka për të ribërë, nuk ka lidhje të detyrueshme me aktet nënligjore ose me procesin e ligjit. Sigurisht që kush është deklaruar nuk ka nevojë përse të rideklarohet ose përse ta fillojë nga e para të gjithë këtë procedurë. Ato kanë kaluar në për regjistrat e prefekturave dhe mëtej të Ministrisë së Brendshme në gjendjen civile, por çdo qytetar është i lirë, pra këtë nënkupton ligji, për të vetë deklaruar në bazë të këtij formulari që sapo përmendëm dhe për të identifikuar si një minoritet i caktuar i pakicave kombëtare që janë zyrtarisht të njohura. Ndërkohë, nga komuniteti grek, nga pakicat grek, ka patur pakënaqësi. Ku kanë konsistuar ato? A janë sheshuar? A ka patur dialog me ta? Më lejoni të shpreh një keqardhje. Pikë së pari, unë vi vetë nga shtresat e minoritetit grek dhe më vjen keq që dezinformimi jo zyrtar i çon këto shtresa ose këta antarë të këtij minoriteti në reagime të gabuara. Në rolin dhe në pozicionin në të cilin unë kam, detyra ime më mësoi shumë gjëra dhe shumë elementë të këtij ligji, të cilat me kënaqësinë më të madhe të doja t'i sqaroja dhe t'i thoja edhe në dëgjesën e radhës që ne kemi planifikuar për të kryer me minoritetin grek në zonën e Finiqit. Minoriteti grek është minoriteti më i madh në numër, shkon në 25.000, por për arsye të ndryshme dhe faktor dhe aktor të ndryshëm që kanë ndikuar në këtë regjistrim, presupozohet se numri i tyre mund të shkojë në një ndryshim, sepse kriteri i vetë deklarimit në rastin konkret për minoritetin grek mund të plotësohet më së miri me çdo dokumentacion përkatës që ata disponojnë, gjitha zonat që ata historikisht dhe tradicionalisht kanë jetuar në terrenin shqiptar. Ndërkohë, ka patur dialog dhe do të ketë më shumë? Sigurisht, i kemi ftuar shoqatat që janë të deklaruara në listën e shoqatave të këtyre pakicave në takime, i kemi patur të ftuar në tryezat e rrumbullakte, në grupin interinstitucional kemi përfaqësues nga minoriteti grek, ashtu siç kemi dhe nga çdo lloj minoritet tjetër, sepse komiteti i minoriteteve është kryesori në grupin interinstitucional, dhe aq më tepër kryetaria e këtij komiteti vjen po nga minoriteti grek. E qartë, ndërkohë, Athina zyrtare ka qenë kritike në fakt për ligjin e pakicave në një ndërhyrje të rrallë që ndoshta nuk ndodh shpesh në qarqe diplomatike. Mund të përbëj kjo kërcënim për rrugën tonë drejt BE-s? Unë jam absolutisht e bindur se nuk ka qenë absolutisht skeptike, por ka qenë e dezinformuar, sepse ky ligj interpreton më së miri të gjitha hapat dhe të gjithë pikat kyçe të përmirësimit të ligjit kuadër për këto minoritete. Në një dialog të vazhdueshëm dhe të hapur, qoftë me përfaqësues të shtetit grek, qoftë me ambasadorin greke, me përfaqësues të minoritetit grek, ne kemi dhënë në dispozicion në mënyrën më transparente të mundshme të gjithë materialin që disponon ligji, gjithashtu dhe procesi i përmirësimit të këtij ligji që ne tashmë jemi duke punuar me. Ndërkohë, ka patur reciprocitet në hartimin e këtij ligji, pra sa respektohen të drejtat e shqiptarëve jashtë kufive? A janë ato të njëjta me lehtësitë ose njohjen e të drejtave që ne u bëjmë pakicave tuaj në vendin tonë? Atëherë, ky ligj konkretisht nëse do flisnim vetëm për këtë format, i përket 9 minoriteteve dhe të drejtave të tyre kundër mos diskriminimit në jetesën që ata bëjnë dhe përmbushin të drejtat e barabarta me çdo qytetar shqiptar.
Për sa i përket shqiptarëve në diasporë, nëse i referoheni kësaj, ajo është një çështje tjetër, e cila pikë së pari ka bashkëpunim dhe njeh bashkëpunim me ligjet edhe me kushtetutën e çdo shteti në të cilit do t'i referoheshim dhe duhet të ishte më analitike. Unë besoj se ky ligj nuk përjashton shqiptarët që janë jashtë Shqipërisë. Absolutisht jo. Është e drejtë e tyre të zgjedhin vendbanimin dhe jetesën aktual. Nga ana tjetër është e hapur ligji për gjithë ata qytetarë që janë shqiptar, pikë së pari, dhe pastaj i përkasin një anekse të vogël të. Zëna Dralo, të falenderoj edhe një herë për intervistë.